orë të para të paraditës së këtij fillimuaji, e kanë gjetur të mbipopulluar plazhin e Durrësit. Pushuesit kanë qenë të shumë në numër, por nuk mungonte edhe ndonjë turist i huaj. Evet, Polonia. Good, good. Referuar edhe statistikave, shtetasit kosovar janë ata që vit pas viti rikthehen në plazhin e Durrësit. Midis tyre, takon pushues që prej 20 vitesh i kalojnë pushimet për gjatë vijës bregdetare dhe që shojnë ndryshime pozitive, por më së shumti, shqiptarët e Kosovës nuk ngurojnë të nxjerrin në pa problematikat që i kanë shoqëruar gjatë qëndrimit disa ditorë në vendin tonë. Mungojnë kushtet, çmimet janë të larta, pa pastërti kudo, shprehen ata, duke treguar se nuk është ashtu siç premtohet. Si po kaloni në Durrës? Mirë shumë. Keni ardhur herë tjetër? Po, i që 20 vite vim rregullisht. Si duket në krahasim me vitet e tjera? Ah, tash është shumë më mirë kur kena qenë vitin e 2001-ën. Ka qenë shumë, se kena qenë të shkombi kavojës pushtë atje. Dhe shka qenë katastrofë. Pak i pa poster. Edhe këtu pak i pa poster. Janë qmime të lorta, si mba standarde, shumë të lorta janë. Standarde të data janë. Ta afran një bës të linit. Kërkon ski ashtu me një bës të linit. Si premton kushtet nuk janë. Premton dhomen, ta premton mesene, kush kanë si ki gjysen. Nuk ki uj, ose nalet rrima. Ose se ki kushtet, se ki pastrëti në nivel, kur lypet 20 euro, 20 euro Shqipëni janë të mlaja. Kur lypet një dhomë 20-25 euro të vëbehe, atër duhet këtë kushtet një. Jo pa ironik, ta pushues nga Kosova falenderojnë shtetin shqiptar për praninë e shtuar të turistëve serb në plazh gjatë këtij sezoni veror. Të bindur se mungesa e standardeve do të bëjë që pushuesit serb të mos rikthehen më për të kaluar pushimet këtu, për tek e qardhjes, shprehin sigurinë që do të vinë përsëri, sepse Shqipëria është vendi i tyre. Duke rikonfirmuar faktin që kosovarët mbeten pushuesit më besnik jo vetëm të plazheve të Durrësit, por në të gjithë Shqipërinë. Faleminderit për shtetin shqiptar na ka mush plazhin me serb. Kosovarët nuk jena të kënaqur se na i kena hazma këta. Te i djena kanë vrarë, na kanë masakru, tash mullë me të afer. Ish do t'ikim krej piktuit. Do të ktheni prapë vitin tjetër? Po do të them se kem shtetoma me dëkushte, me dosen e kupisho serbi nuk po muna, s'po më ngre zemra marrë mu këti mo. Ata kanë orë si vetë fillim e kanë po, se zbesoj që kanë morë në matë, kështu me të kushte. Në vitin tjetër, zbesoj. Pra nuk do të vinë ata, kur jo, ata s'do të vinë, s'do të vinë me këto kushte. Vim na apet, se në mësu me këto kushte, pa ata jo. S'kanë me standardet nuk janë me këto kushte. Ju vini për shkak të faktit që bëtë fjallë për Shqiprin. Po, që ata. Falë zotët, si kem shtetom, e kemi dirë gjithmonë një mire, mi bërgosë për tonë, po sa kemi prit nga Shqipria s'na ka dalë. Ja. Kosova shumë e dënë Shqiprin, Shqipria pak e dënë Kosova.